E tha dhe kolegu Paparamo, Zelenski është në hall sepse edhe ushtria e tij ka nevojë për armatime perëndimore, ka nevojë për ndihmë financiare dhe ndihmë diplomatike. Shqipëria në këtë kontekst ka dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme në OKB, duke pasur për 2 vite postin e antarit jo të përheshëm të Këshillit të Sigurimit dhe sigurisht ka mbështetur të gjitha rezolutat pro Ukrainës. Mbështetja jonë ushtarake ka qenë e kufizuar në municione dhe mortaja. Sigurisht municionet janë të dobishme sepse ata përdoren si ne në shumë fronte Kalashnikovin dhe ne kemi një gjendje municione për t'i ofruar. Dhe një nga diskutimet ka qenë bashkëprodhimi i këtyre municioneve, pra të AK-47-s apo municione të kalibrave të ndryshëm të armëve që ka në dispozicion Ukraina, sepse në inventarin e saj ka dhe armë sovjetike, pra të modelit sovjetik që kemi pasur edhe ne dikur. Sigurisht, Zelenski nuk e hapi derën e pavarësisë së Kosovës, në kuptimin që u kufizua në mesazhe për Rusin kundra Putin dhe kërkesës për mbështetje ndërkombëtare.